Durrësi është një nga destinacionet më të mëdha turistike në vend. Falë vijës së tij bregdetare dhe atraksioneve arkeologjike, ai mbetet epiqendra e pushuesve nga vendi e rajoni. Por këtë vit, duket se Durrësi po mbyll një nga vitet më të vështira turistike. Pasojat e tërmetit, masat anti-Covid i kanë dhënë një goditje të rëndë sektorit të turizmit, efektet e të cilit po ndihen ende. Kryetari i shoqatës së hoteleri turizmit, Eduard Xhepa, thotë se përgjatë muajve qershor-korik, është punuar me vetëm 20% të kapaciteteve, ndërsa në muajin gusht kapacitetet arritën deri në 40%. Ndryshe nga një vit më parë, këtë sezon plazheve u kanë munguar turistët me pushime afatgjata, kryesisht të ndikuar nga pandemia. Si sezon turistik është një sezon turistik shumë i varfër, ku strukturat që janë goditur më shumë janë strukturat e mëdha, të cilat kanë punuar me agjenci turistike dhe me numër të madh turistësh, të cilët kanë munguar këtë vit. Ato struktura, domethënë që janë anëtarë të shoqatës tonë, kanë punuar minimalisht, maksimalisht me 20% të kapaciteteve, që me thënë të drejtën është një shifër shumë e ulët. Për të punuar kryesisht strukturat e vogla turistike në qytetin e Durrësit kanë punuar pak më mirë me klientin spontan, me klientin ditor, dhe themi që kanë arritë dhe një kapacitet 30-20 deri në 50% të kapaciteteve. Zgjatja e sezonit turistik për 3 muajve të verës shihet pozitive për industrinë e turizmit, dhe pse prenotimet e deritanishme mbeten një ditore. Sezoni veror vazhdon dhe nuk është mbyllur akoma, dhe kjo është një lajm shumë i mirë, sepse ne kemi shumë vite që punojmë për ta zgjatë sezonin turistik në Shqipëri, sepse klima është shumë favorizuese dhe shumë e mirë për të zgjatë sezonin nga maj deri në tetor. Kjo si vjet ka ndodhur për shkak të protokollit dhe të pandemisë, sepse njerëzit vetvetiu, si më thënë, kanë shtyrë pushimet për shtator, kanë shtyrë pushimet për tetor, gjithsesi për të qenë më pak të përfshirë në periudhën pik të sezonit që ishte gushti. Këtë sezon veror, industria e turizmit pësoi humbje të mëdha. Të ardhurat e gjeneruara nga ky sektor kanë pësuar rënje në 70% në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Fitimet konsiderohen të mjaftueshme për të zgjedhur krizën që përfshiu hotelerinë prej nisjes së sezonit.